dhe për të ndim financiare, dhim ekonomike, për të marrë shpi, për të futur në punë, dhe kanë... Edhe pa dokumenta. Kanë edhe pa dokumenta, pra gjithë pa dokumenta, gjithë që është kretësisht e kundë dhe ma dhe që thotë Donald Trump, cili uh, ka premtuar që të bëjë deportimin më të madhë në historinë në njërzimin, supozojë deportoj 20-30 milion uh, njerëz. Uh, kanë programin e shtimit të mbështetjes për, uh, për shtresat e varfra, për shtresat e uh, letemit mesme në këtë ideologjin e e partiz demokratike, në kohë që nga në tjetër Donald Trump është për heqen e taksave, së në mos taksave të, të pasurve. Një gjithë shumë interesantë është ajo që ka, duke që si Elon Musk është futur tërsisht në fushat me me Donald Trump, ka thëmë parë të sako është një gjithë shumë interesantë, dhe që në do shëpërbëjmë rrët 90% të gjithë strukturës qeveritare të dhe bashkura. Dhe kjo është në dalim shumë madhë me të dy partive, me ide në shtajet dalim me shtetit të vogë dhe shtetit të madhë. Pra demokratët ka majla herë janë jan jan me shtetin e madhë që ndimon popullësinës në motë shtetit të varë fra të shtetit të mesme. Shtetit të që Donald Trump më rëmjet Elon Musk më, më ndonë që rëth 90% e gjithë agjensi dhe gjithë strukturave shtetëronë në shtetit nuk e thimë nuk funksionoj dhe duhet të hiqe. Dhe e kështë në fushat duke i mëshuar pikrish kësa gjithë që agjensia federale në shtetet bashkuara po hargjong mësë koti parat të dhe nuk ka pëse të marri ka para shteti në, në, në shtetë bashkura, për i taksave dhe të, sh, të shpenzoj ka i shumë për shtresat në nevoj, kur mund të ato para mund mbeten në duartë të uh, biznesmenve dhe të, të shpenzojnë dhe të, të, të investohen. Kjo është një dalimi madhë mes le me themi mes dyja palëve. Ajo që dallon gjithashtu është çështja le themi gjinore ose transgjinore. Ndërkohë që shte, uh, Partia Demokratike është një parti e majtë, progresiste që ka për qëllim pro, pro, uh, pro legalizimit, pro legalizimit, pro mbështetjes ndaj atyre që janë transgjinorë ose që duan të ndryshojnë gjinin, nga ana tjetër kemi njës, një një qasje krejtësisht ekstremiste nga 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 Donald Trump dhe republikanët, të cilët janë tërësisht kundër çfarë lloj diskutimin që lidhet me ndryshimin e gjinisë ose me transgjinorët. Ka një debat të madh gjithashtu në lidhje me abortin u kam po që kam ala herës nëse ka një term i cili ka qenë kompetente ose ka folur me kompetencë, si thehemi, ka qenë pikë është aborti. Unë nuk mendoj se ka pasur një term tjetër që ka folur me kompetencë. Ideja është që femra vetë gruaja është ajo që vendos për, për abortin, pra nuk kam pse ta vendosë i shteti këtë gjë dhe asnjëherë pas ndryshimit të legjislacionit ku ndaluar abortin në një pjesë shumë të madhe të shteteve të bashkuara, janë me idenë që duhet të kemi një ndryshim tjetër legjislacionin për ta rikthyer abortin. Në që Donald Trump e themi nuk e kanë ndjekur tërësisht atë vijën ekstremistë të, të, të Partisë Republikane që është rësisht kundër, por ka qenë deri diku i lëkundur si, uh, si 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 çështë. Aq më tepër që edhe gruaja vet Melania doli me një libër para disa kohësh ku ishte në favor të në favor të abortit. E që mendohet që e? ishte Bele. një ishte një goditje komunikimi sepse doli shumë afër disa menduan që libri Melania Trump ishte në vazhdim e atyre qendrimeve që, që perceptohen sikur janë kundër të shoqit, por në fakt u përpoqën të kanalizoni debatin si të një qështje familjare. Do me thënë, ne jemi ndryshe brëndat njëtës familje, po kemi, do me thënë, të njëtin qëndrim gjithsesi në fund. Ne e shojmë me shumë vëmëndje qështje në aborti, sepse ishe një qështje shumë delikate dhe duke qënë se është një nga qështje të më përcaktu se këtë të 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 rezjedjeve, demokratët me le të themi këshu me një farë hile, kanë bashkuar në disa shtete referendume përsa i përket Rovi Wade që është ligji që e qoj që uqua ligji nga gjuka e nga shtetet, do me thë nga pjesa federale e shtetet e të bashkuara në, në zdo shtet, do me thë në zdo shtet mërë vendimarjen e në vetë përsa i përket ndalimit apo jo të abortit. Dhe kjo bëri që demokratët ta lidhin këtë fushat pro uh, lirisë grave për të zjedhur me fushatën presidenciale, duke abinuar dhe me uh, gjinin e Haris dhe ndjeshmërin që ajo për ciltët e kjo gjë, Uh, duke si kur ka energizuar gratë, sepse po të shojmë të këto të dhenat e votuesve të hershëm, si që quen këta për cilën të folën pak më parë, këta 24 milion amerikanë që kanë votuar dhe tani më herët se 5 nëntori, uh, shumit se angra, këshu që do të thotë që një impakt e ka pasur, një aspekt tjetër përsa i përket fushatës që është i rëndësishëm dhe po i rëndësishëm këto uh, ditët e fundit ka qënë tema e demokracisë. Në qovëse në filim, Aris u përpojqë ta uh, talë të Trumpin bashkë me uh, atë zvëndësin e vetë uh, duke i përcaktuar si të quditëshëm republikanët në, në këtë, më, këtë mënyrë duke i, i qesëndisur ata, në fund filluan të ndryshojnë një strategji, do me thënë të përcaktojnë përsëri Trumpin si një kërcenim për demokracinë. Do me thënë edhe kjo ishte një ndryshim gati traumatik i fushatës, sepse nuk panqën nuk po që një ndot me pjesën ekonomike, me pjesën e, e sigurimit të kufirit, me politikat e, Ka, gender dhe... Duket këndi sikur Trump flet më shumë me zërin e Amerikanëve të thjesht, apo jo? Ose në të kesat të tjure... është i flet barku të, të vendit. Ja, dhe kjo, kjo është pjesa më përcaktuese